Sot do ndaj me ju dhuratën e mamit tim për 55 vjetor. Çfarë mendoni ju se mund të ishte më me vlerë se sa një dyshek cilësor? Unë zgjodha Flyflex dhe pikërisht Spine Comfort Pro, sepse është një dyshek ortopedik me teknologji italiane, pa susta dhe me një dendësi të lartë 100% sfungjer. Duke qenë se mami im fakt vuan nga spoliatroza, reumatizmi, ky dyshek absolutisht jam e bindur që do ta ndihmoj shumë. Kur e mora, më konfirmuan që kam 10 vite garanci dhe e veçanta tjetër që ka ky dyshek janë dy anët e përdorimit: shtresa soft memory aloe vera dhe Vital Rest, që është me mbështetëse. Kur ti e merr dyshekun, mund ta shikosh edhe vetë përbërjen e tij, duke qenë se ka një zinxhir prej 50 cm. Aktualisht, ky dyshek është një super ofertë me 30% zbritje dhe gjëja që nuk e kam parë te kompanitë e tjera të dyshekëve është se ti ke 150 ditë provë, që nëse ka diçka që nuk të pëlqen, i telefonon dhe ata të kthejnë parat mbrapsht. Transporti është falas kudo në Shqipëri dhe pagesën mund ta bësh cash on delivery ose me këste pa interes. Gjithashtu, mos harroni, ke një jastëk, një jorgan dhe këllëf waterproof dhurat nga Flyflex.